Mish për top e dira amata, zotri. Zotri Bisha, këthemi të këtetë djetori, të këvrasja e 25 vjeqarit. Po. Të rritë po protestojmë prej 6 ditësh. Dhe në këtë moment nuk është se opozita, shqiptare i është bashkuar në protest. Nuk ka dalë kundër, për ka qenë indiferente. Madje akuza më e madhe që është bërë Partisë Demokratike në Veçantë nga zoti Rama është se nuk ka dënuar dhunën, por nuk është se e ka përmend apo e ka konsideruar të përfshirë në këtë. A duhet opozita të bashkojë kësaj proteste, zoti Berisha? Së pari, zoti Beka, shfrytëzoj rastin të përshëndes me nderimin më të madh dhe përzemërsinë më të madhe të gjitha ata qindra mira të ri që mbushën rrugë dhe sheshet e Tiranës për drejtësi dhe protestë kundër ekzekutimit shtetëror me pluma mas shpine të triut 25 vjeçarë. Dhe do të them një gjë, i keni mbrojtur nderin shoqërisë shqiptare dhe se keni bërë një fillim shumë të çmuar për të gjithë jetën tuaj. Jeni treguar trima, jeni treguar të pamposhtur ndaj një regjimi që drejtohet nga i biri i gjelati të shqiptarve, ndaj një regjimi që lëshoj kundër jush gazin, Helmus, topat e ujt, përdori koronavirusin dhe mjetët tjera shënjërzore kundër trive. Pra, me lejo dhe njëherë, po, i toj përshëndetjet më të përzemërta. Dhe së dyti, të theksoj, akuzat e Edi Ramës vetëm më nderojnë. Unë do të kisha nderë të madhë, kisha organizator apo frymëzues i tyre, po unë e di që nuk jam. Jam një admirues i pakufishëm i tyre. Kjo është përgjigja ime. Ata nuk i morën kujt leje. Ata nderuan veten e tyre. Nderuan tregun ndjeat fizike që ushqejnë. Respektuan vlerën e jetës.